tani po bëhet më mirë. Shife? Vaj, shtype, shtype, shtype. Mirë kuzhina, mirë si torguam për familjen, pa. Por... Mos nga smoke jetë private së të përgjigjem. Mos e shtro. Po pse, moj pse, tina nga smon, gjithmon. Po kjo ka është... Por mos keq interpreton, se fëmija, pytja ime, fëmija, pytja ime ishte, sa fëmi ke qef të kesh? Një ose dy. Një ose dy. Po, po më të përjam të një fëmi. Një fëmi. Po. Po tani, po e fillon me një shkreti të leqë vetë. Nuk e di se duhet të aprovoj, mendoj që jam bërë gati, ndjehem gati për të bërë një fëmi, o shumë rëndësishme në Benjata që fëmija duhet të vijë në jetë, kur ki ti ke dëshirë dhe jo nga nevoja, sepse ti nuk do të jesh vetëm. Jam super. Ka qenë një luftë shumë e madhe me veten time që unë do kem një fëmi, sepse gjithë moshatarët e mi kanë fëmijët afërsisht në shkollë 8-vjeçare, unë jam 38 vjeç, apo sepse unë dua ta kem një fëmijë dhe unë e ndjej që kam gjithë eksperiencën, gjithë dashurinë dhe gjithë kohën, do ta gjej për ta, sepse shikoj që kur sillem me fëmijët, me kafshët edhe me nipët dhe mbesat që mendoj që ose në avion për shkak, më përpara kur isha 25-27 vjeç, nuk duroja dot zhurmën e fëmijëve në avion. Edhe kur ktheva nga Amerika, po si s'mon kam bërë fare përshtypje, ulërinë te çante, unë shqetësohesha e bëja. Kjo tregon që unë jam bërë më i ndjeshëm, dhe jam bërë gati për të bërë baba. Kjo është super mesazh. Bravo. Po jo, unë ndjeva se se dia faqe do mpyesje. E po për ty ka një mosh ku mund të bësh prindër, se shumë veta na pyesin Benjata, kush është mosha ideale për të bërë prindër? Unë mendoj se nuk ka një mosh. Benjata, prind nuk mund të bëhet kushdo. Patjetër. Fakti që ti sjell në jetë një fëmijë, kjo nuk të bën ty domosdoshmërisht një prind të mirë. Duhet të bëhesh një prind i mirë në momentin që ti ke të gjithë eksperiencën për të qëndruar me fëmijën, për ta edukuar dhe për të pasur durimin për t'u përgjigjur fëmijëve dhe mira pyetjet që këta fëmijë sot fantastik kanë në mendjen e tyre. Ato mund të pyesin çdo gjë dhe ti duhet të jesh i disponueshëm për t'u përgjigjur sepse bota është shumë e egër dhe nëse nuk do të marrin prej nesh, nëse unë do bëjmë një ditë baba, apo prej teje që do bësh një ditë nën, apo dhe prej prindeve që janë në shtëpi, do t'i marrin diku tjetër, po të kesh interpretuara. Kjo që do të kesh kohën, disponimin edhe me gjithë dëshirën për të përgjigjur fëmijëve. Shumë vërtet dhe nuk ka mosh kjo. Dhe mendoj që thosht si të bësh prindër është realisht një si punët më vështirë e jetës. Pa. Po, është edhe shumë e bukur. Se kur shikon fëmijën që rritet dhe hedh shtat dhe ndihesh shumë krenar për ty, njësoj siç ti flet për Benin dhe për Lindën sot, edhe unë që flisa për prindërit e mi kur ata ishin në jetë, mendoj që është një kënaqësi shumë e madhe që ato. Kur fëmijët janë në rrugë të mbarë, tash edhe një gabim kemi bë. Patjetër, pa gabim tani duhet. Hami, bëre gjë ti Benjata. Kaçurelsa ime, je bëu gjithë me brumë. Zemra.